Ande kur ti u flet për vdekjen, ti quajnë si anormal ose sepse njeriu kalon në një dimension tjetër, pra e konsideron veten si të pavdekshëm. Ne kujtojmë çfarë bënin faraonët e Egjiptit. Ndërtonin varre apo balsamosin trupin e tyre, e ulinin pra atyre pasardhësve të tyre, e ulinin si me iden se ata do të ishin gjithmonë të përjetshëm dhe përjetësinë e mendonin se do të ishin edhe në trup, në këtë. Njeriu është një qenie psikosomatik dhe trupi është dhënë nga balta. Sado që ne përpiqemi ta zbukurojmë, ta rregullojmë, ti bëjmë makiazhet, ta ndryshojmë, ti bëjmë dhe tani siç po ndodhin, siç bëhen edhe këto transformime të ndryshme, por sërish mbetet balt. Mbetet dhe thot një shprehje klasike. Një trup thot pa shpirt është një kufon dhe një shpirt pa trup është një fantazm. Timi që njeriu sado që mund të duket si qenie me arrirë, dhe në fakt është me arrirë. Dhe ne shikojmë që edhe me shqisat tona, apo shikojmë për shembull gjuhën, se është një organ që është i vogël nëpër masa, por është i jashtëzakonshëm në të shprehur, në të folur. Kemi syrin që është shumë i vogël, por ka ndoshta edhe sot shkenca, por se ka ecur kaq shumë, prapë foton që bën syri nuk e bën dot as aparatet më të mira që mund të kemi, mund të sigurojmë ne këtu, ose mund ta siguroj Xhulio në këtë studio.